Serial i Allahu që nuk i ban zullum kërkujna. Jusufi kit shikoj se më i mirë se Jusufi s'ka, përveç Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe Ibrahimit alayhi salatu wasalam. Ata do të bëjmë zam. Kjo bujari, kjo më bujari për njerëzve. Mirë po. Nëse i ia bjet e huna bujarit s'ka ku shkojë. Ka do njerëz të mirë, vëllazër, janë shumë mirë. Vallahi e ulin kokën. Shujin, stojnë sharr, zdojnë të keqë. U adojnë këtë njerëzimi të mirë. Allahu na vop i tënë ja rabbel alamin. Mos pia dash sherr asnjëherë. Sigur që ka qenë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, çka ku të mbështeten mur? Çka nëse më të mirit për njerëzve i thuhet më i keqi? Çka bani Allahu xhelala kur i than, arabët, kjo është eshir, kjo është sharazi për Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Dha se ya'lamuna men al-kadhab al-ashir. U dash me mbrojt Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Se arab than shumë sharazive ti Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Çopa bena bani? E prishi babën me vlat, grujën mbi burrit, e prishi rrenin e paganizmit. E çka tha Allahu xhelala? Hajde se kanë mëmur dash. Kanë mëmur dash kush ai keqi. Nëse vëllazër përlihet oborri i të devotshmit, lejohet ai me hek bërllogin për me pasur oborrin e vet. Po i devotshmi kush ta gjun bërllogin te ti? Kush ta gjun? As në rrugë nuk e le. A mos e njani vjen ta gjun ti bërllogin te oborriot. Edhe thot, shumë i përlim veti. Jo, jo, merre kët, nuk ka bërllogje, kjo joti. Çto bën vëllazër Jusuf alayhis salam? Në shiko, unë mujmë të amlu maksimum. Ama jo të i përlogin e vajgjujt mua. A në lezër le të mësohemi nga gjësure se duhet me rujt maksimum ndërën e tjetërit, deri sa ndërën jo nuk cënohet. Kur cënohet ndërën njëri u lezër, atër e bije mundësia për ta mrojt.